Burri thot gruas, për zotin e madhe grua, kur e bëj dushin mjes, më duket vetja 20 vjet më i ri. Ana grua që i thot, po pse se bë dushin darkë ti mërqafir? Me rastin e 7 marsit, burri që e kishte gruan mësuese, mendon të bëj një dhuratë. I merr një kartolinë, një femër nudo, ku i shkrua në kofshën e majt gëzuar 7 marsin dhe në kofshën e gjatë gëzuar 8 marsin. Gruaja e merr, e lexon edhe i thot: "Faleminderit shumë. Je i mirëpritur në mes dy festave." Në një kryzim, plaka pyet policin: "Më falni, a di jo si shkohet në Varreza?" "Po më i tha polici, kalo semaforin me të kuqe." Në autobus hypën një person, ku shkon fatorinë i thot: "Shtyu para, shtyu para." Edhe ky vazhdon shtyhet para. Shkon ke dera mesit, fatorinë prap: "Shtyu para, shtyu para." Edhe ky vazhdon shtyhet prap para. Fatorinë del tash dhe bën derën e parë. Edhe vazhdon: "Shtyuni mrapa, shtyuni mrapa." A në ky që i thot: "A vash e burr, a vash, se e bona rrugën Kamës Tiron në kom." Dikur dy vlezër, kthehen nga kurbeti dhe hapin një shtëpi publike ndaj vogël. Një kalimtar futet brenda edhe i kërkon menun. "A keni bjonde, brune, zeshkane, rumune, franceze, gjermane, qa keni?" Pronari që i thot: "Byrazer, sa kemi hapur, tani për tani, punojmë vetëm ne të dy." Dy shoqe që diskutoheshin me njëra tjetrën: "Hami tha si dole me provime." "Mi më mirë, ka i me shkrim mirë dola, kurse ka i me gojë." "O mbyta pak."